let e goca, unë jam Xhecila, dhe sot ju shpjegoj se si të mund të realizoni një make-up të thjesht, qoftë për të dalë, qoftë për shkollë, qoftë për punë, varet gjithmonë në bazë të preferencave. Ky është një ndër make-upi që unë bëj zakonisht, është një make-up shumë i thjesht, të cilin mund ta bëni edhe me produkte të cilat nuk janë shumë të kushtueshme. Në videot në vazhdim, të gjitha produktet që unë do përdor janë të gjitha shumë të thjeshta, të cilat ju mund t'i gjeni kudo në pikat kryesore këtu në Shqipëri. Shpresoj shumë që t'ju pëlqejë dhe shijoj. Pasi vendos primerin, filloj të bëj përhapje në komplet gjithë fytyrën. Unë zakonisht kur bëj një make-up profesional, si fillim e nis me pjesën e vetullave, me syt, pastaj vazhdoj te fytyra. Duke qenë që ky është thjesht një make-up, lidhim me make-up i lehtë, nuk e kam nevojshme që të vazhdoj si fillim me pjesën e syve, pastaj të vazhdoj me pjesën e fytyrës. Do ta nisim fillim me pjesën e fytyrës, që ta kem kompletë mbaruar si bazë, dhe pastaj fillojmë me pjesën e syve. Tani kalojmë te fondatina. Një ndër fondatinat e mia të preferuara, të cilat ju mund t'i gjeni kudo, te Rossmann, te Well, mos gaboj, nuk e di në çfarë pikash të tjera. Unë përdor këtë të L'Oréal. Kam më shumë se një vit, besoj që e përdor, përdor numrin 120, e cila është në ngjyrë vanilje. Është një ndër fondatinat e mia të preferuara dhe këtë e përdor në çfarë do lloj rasti kur dal. Tani, mënyra aplikimit. Unë zakonisht fondatinën e prapë si fillim me fuç, pastaj kaloj me sfungjer. Ju mund ta bëni ose vetëm me sfungjer ose vetëm me fuç, nuk është se ka ndonjë problem. Thjesht unë kur aplikoj me pjesën e fuçës, normalisht e kam shumë herë më shumë bulim se ç'mund të kem me pjesën e sfungjerit. Pasi mbaroj me pjesën e fondatinës, të cilën normalisht që e shtim komplet edhe te pjesa e qafës, do filloj me concealer ose me korrektorin. Unë të preferuar kam këtë të L'Oréalit, i cili ka jashtë masë shumë bulim, edhe është shumë i mirë, por zakonisht mund të përdor edhe këtë të Maybelline, që besoj se këtë e kanë gjitha gocat. Zakonisht kur pjesën e syve poshtë e kam skandal, domethënë, ka raste që mund të përdor edhe deri në dy concealer. Përdor një që të jetë pak a shumë në nuancën e fondatinës, edhe një që të jetë pak fare më i hapur, sa bën pak topi në drithijeve, të paktën te zona poshtë syve. Zakonisht kur bëni make-up të thjeshtë, nuk janë fare te pjesa e konturëve, domethënë që të përdorni krem kontur që të bëni pjesën e theksimit të mollzave ose të pjesën e prerjeve. Unë bëj konturim shumë të thjeshtë, bëj vetëm me bronzer dhe nuk preferoj shumë që të kemi një fytyrë shumë të ngarkuar. Pavarësisht se L'Oréal-i për shembull mund të ketë shumë bulim, por prapë domethënë nuk është se futet shumë te fondatina, të cilat janë shumë të trashë dhe duket sikur ke vendosur llaç te minëve si për të pjesa e fytyrës. Tani ose fillim të nis me pjesën e concealer, të vendos L'Oréal-in si fillim. Vendos vetëm te zona ku e shikoj që ka pak a shumë pjesën. Erët. Pastaj sipër do t'i vendos vetëm pak fare nga kjo e Maybelline. Zakonisht pjesa e ballit nuk më pëlqen fare që vendos korrektor, kështu që nuk vendos fare. Korrektorin preferoj që ta prapeni nga këto sfungjerë të vegjël, por mund ta bëj edhe me fuçë, me brush, varet se po zakonisht e bëj me këtë vallë. E përhap komplet. Pasi kam vendosur pjesën e korrektorit, do bëj fiksimin e tij. Zakonisht nuk bëj baking, domethënë bëj diçka shumë të thjeshtë, thjesht me raputën transparente, të cilën mund ta përdorni ose në formë të shtypur, kompakte ose mund ta përdorni edhe në formë pluhur. Unë për momentin po përdor pluhur, po përdor pudrën transparente të Fenty-t, po ju mund të përdorni çdo lloj pudre, nuk është se ka një ndryshim shumë të madh. Aplikoj edhe te zona e syve. Pasi kam mbaruar me pjesën e vetullave, të cilat në 99% të rastëve nuk i lyej fare, si lyej pasi kam dhe microblending edhe nuk është se dukem keq, të them drejtën. Tashi do vazhdoj te pjesa e syve. Unë po përdor një bronzer, po e marr një fushë të madhe dhe thjesht do ta aplikoj te komplet pjesa e kockës, po jo që ta theksoj shumë si ngjyrë. Në të tjerë formë. Vazhdo dhe nga ana tjetër.
Tani kalim të pjesa më ndërlikuar e temi. Tani un pasi bëj pjesën e sfumimit, do më të vendos vetëm në ngjyrë të parë. Bëj gjithmonë një panel i cili mund ta lë thjesht si panel normal, por mund ta bëj të sfumuar. Un për juve sot do përdor këtë të Flermarit. Është produkt i cili mund ta gjeni shumë kollaj. Zakonisht përdor panel të cilat kthehen në matë, pra nuk rrin nuk janë me shkëlqim. Më pëlqen më shumë në matë sepse edhe kur përdor tone, do të thon prap duket akoma më intense zeza. Tani do vazhdoj ta aplikoj. Do ta bëj komplet të tani, pasi kam mbaruar me pjesën e panelit, do bëj sfumimin e tij. Siç u thash, mund ta lini ose thjesht panel klasik ose mund t'i bëni edhe sfumim. Unë zakonisht preferoj që t'i bëj një sfumim. Tashi, unë po përdor këtë paletën nga Morphe. Ngjyra që përdor është kjo këtu, do ta përdor një fushë të tillë. Do që do ndasë në. Tani shikoni ndryshime mes këti dhe këti. Tani të vazhdojmë nga ana tjetër, pasaj të vazhdojmë me qepikët. Tani, pasi mbaroj dhe me pjesën e sfumimit të panelit, vazhdojmë me pjesën e rimelit. Unë po përdojnë këtë të Too Faced, ju të mund të përdojnë qatë dhe rimeli, nuk është se ka problem. Aplikoj rimelin. E aplikoj tani si fillim, pasaj fund fare do të aplikoj dhe njërë. Me sytë mbaruam, tani do filloj me pjesën e bronzerit. Unë sot për ju do përdor këtë nga Wet n Wild. Duket sepse e kam përdor shumë. Është një ngjyrë shumë e lezetshme. Numri është Dolce de Luce. Nëse gjithsesi mund ta gjeni edhe te Welly. Është kjo këtu. Do ta aplikoj me një fushë të tillë. Edhe do ta aplikoj këtu te pjesa e nozave. Nuk do përdorim shumë. Okej, mjafton. E aplikoj në anën tjetër. Kaç. Pasi marrova bronzerin, tani do nis me blush. Ose ndryshe me rujin, ky është nga Wet n Wild. Këtë e kam marrë tani shumë shpejt, nuk është se kam përdorur shumë shpesh, po që nga ngjyra shumë e lezetshme. Do ta aplikoj me një fushë të tillë. Unë më përpara se përdorja fare këtë blushin, këtë rujin. Tani nuk e di sepse nuk bëj dot atë. Okej, nëse efekti më shumë e gjeni, jo. Okay, tani do kalojmë te pjesa ime e preferuar, highlighteri që unë përdor gjithkohës, është ky nga Wet n Wild. Do të thonë ka një shkëlqim si bronzer, diçka e tillë. Ky është një nga highlighterat që unë kam mbaruar më shpejt nga të gjithë, vetëm këtë blej gjithkohës. Ka një shkëlqim shumë të bukur dhe zakonisht ne përhap një fushë të tillë. Zakonisht nuk pëlqen që ta theksoj shumë. Që shumë mund të bëjt diçka shumë theksuar, të bëjt diçka shumë të letë. Po që e shumë i lezeqme, po ta theksoni shumë fare, dhe që një bukon. Tani është koha që të lërin buzët. Lapsimi preferuar që e përdor gjithdo të dy dhe gjatë gjithë kohës, është vinë ka Manhattan. është nëmri 94F. Seriozisht është lapsimi më i bukur. Nuk e di, ose ndoshtë e në fiksuar më shumë zësht duhet. Por këtë mund të blej, do më thonë, mund të kenja 3-4 copë se pyrë si imbaqë gjithë kohës edhe në gjëndje. Edhe për ngjyrën time naturale, unë jam më shumë të këto nëse vinë ngjyrën nude, është kjo nga Inglot, në bashkëpunim me Jennifer Lopez. është një ndër ngjyrat nude të preferuara dhe mja që edhe këtë dhe këtë vashë e përdojnë të atyri, gjithë do dilë.
pasim para ndërpjesën e buzëve, gjë të cilën mund ta lini ose në natë ose mund ta bëni me shkëlqim. Unë do vendos të kapturis, është plumb and shine gloss. Kjo është pas dëshirës, këndrit në herë dhe nuk është aplikoj shumë në shkëlqysin. Shkëlqysin mi përfora është Fenty, është jashtë masi shumë i mirë. Gjisa si, të e më përdoj këtë. Goza, ky është rezultati, shpresoj shumë që të ketë pëlqyer dhe uroj që të jetë paqetësh edhe për juve. Shumë faleminderit që ndoqët dhe shihemi në videon e radhës.